Një ekspozitë fotografike me titullin Kristaj Sotiri, artisti i muzës shqiptare, është hapur në Muzeun e Arsimit në Korçë me rastin e përfundimit të inventarizimit dhe digitalizimit të 13.726 pamjeve fotografike në xham dhe filmave, por edhe sendeve personale të mjeshtrit korçar të fotografisë. Në ekspozitën ku shfaqen 70 pamje në original të fotografit të madh, ka marrë pjesë edhe zëvendës ministri i Kulturës Zef Çuni, i cili ka konsideruar këtë si një hap të rëndësishëm sa i takon ruajtjes së vlerave të trashëgimisë kulturore. Krahas shumë reformave që kemi ndërmarrë në fushën e trashëgimisë kulturore, sidomos në fushën e ruajtjes së trashëgimisë në fushën e fotografisë, kemi ndërmarrë një sër punësh të mëdha, siç është edhe ky rast, ku unë gjej rastin të falenderoj gjithë donatorët privat, korçar, patriot, që edhe jashtë atdheut kanë financu, kanë bëtë mundur financimin e digitalizimit të fototekës Sotirit. Fototeka Sotir konsiderohet si një pjesë shumë e rëndësishme e trashëgimisë sonë kulturore. Mjeshtri i madh i fotografisë ka realizuar punën e tij në gjysmën e parë të shekullit të 20.